organizuar kundër turizmit, i ka cilësuar kryeministri Edi Rama, lajmet e publikuara në media të ndryshme se plazhet gjatë këtij sezoni veror janë bosh. Ai ka kritikuar dhe sipërmarrësit në fushën e turizmit se me rritjen e paarsyeshme të çmimeve po ndjekin një strategji vetvrasëse. Përshëndetje. Kryeministri Edi Rama habiti jo pak të mërkurë kur deklaroi se ka djeni për një sulm të organizuar që po kryhet ndaj turizmit shqiptar. Rama nuk specifikoi se nga cili vend vinin këto sulme, por sipas tij janë faktuar dhe shfaqen përmes videove apo lajmeve që deformojnë të vërtetën mbi turizmin. Sistemet tona të sigurisë kanë ndezur dritën e kuqe të sulmit të organizuar që vjen nga disa anë. Duan thonë që këtu s'ka ardhur njëri. Faktet sipas Ramës tregojnë të kundërtën. Komisioni Evropian i Udhëtimeve nxori një klasifikim dhe Shqipëria është në vendin e parë me 86% rritje. Por nga ana tjetër, kryeministri pohon se imazhin e turizmit shqiptar po e vrasin vetë sipërmarrësit në këtë sektor, të cilët kanë rritur në mënyrë të paarsyeshme çmimet këtë vit. Me që na than vjet që Shqipëria është shumë e lirë, ne po ja hedhim në erë të gjitha tavanet e arsyes së çmimeve është një ide komplet e çmendur. Rama bën një diferencim mes Durrësit dhe Bregdetit të Lezhës dhe Shkodrës me atë të Jugut, ku çmimet kanë kapërcyer çdo tavan normal në hotele dhe restorante. Në gjoksin e evlonjatëve është hapur dhe është bërë një grop ku do bien vetë këta që i ngrënë ato çmime në atë farfe. Më mirësyri sa nami. Evlonjatëve ju ka dalë edhe syri, edhe nami, ju ka dalë dhe trut. Arsyet përse Rama i mblodhi kryebashkiakët e majt dhe të djathtë ishte vendimi i Këshillit të Ministrave për të përfshirë edhe bashkitë në përshpejtimin e procesit të legalizimit. Pranë tyre do të ketë një zyrë të posaçme, e cila do të ndihmojë qytetarët të plotësojnë dokumentacionin që më pas do t'i dërgohet kadastrës. Porosia e kryeministrit është që prioritet jetë legalizimi i banesave. Ju keni detyrën kryesore që të vendosni radhë. Një tjetër lajm që dha kreu i qeverisë është se shumë shpejt do të rinis procesi i rivlerësimit për pronat e paluajtshme, i cili do të zgjas një vit dhe tatimi që do të paguhet do të jetë 5%. Kjo është e fundit, nuk do ndodhim. Prandaj është shumë e rëndësishme që të mos e lënë këtë shans. Rama i utroqi vëmendjen kryebashkiakëve dhe për pastrimin. Ai e cilsoi të papranueshme situatën në liçenin e Komanit, ku do të përfshihet edhe ushtria për pastrimin e mbetjeve që hedhin banorët e zonës.